Partia Demokratike vijon të këmbgul për aplikimin e votimit dhe numërimit elektronik në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Por nëse kthejmë vëmendjen në qëndrimet e PD-s vite më parë, demokratët janë shprehur kundër sa herë shtruar për diskutim votimi elektronik. Oerd Bylykbashi, njeriu që sot ngre më shumë zërin për teknologjinë në zgjedhje, në vitin 2012 kur PD ishte në pushtet, deklaronte se duhen 2 vjet kohë për aplikimin e votimit elektronik. Gazeta Shqiptarja.com publikon pjesë nga procesi verbal i mbledhjes së Komisionit për Reformën Zgjedhore, mbajtur në 7 korrik të vitit 2012, ku demokratët pozicionohen kundër votimit elektronik, edhe pse zgjedhjet ishin një vit më vonë. Bylykbashi ka argumentuar qëndrimin e PD-s kundër teknologjisë në zgjedhje me mungesën e kushteve dhe kohën e pamjaftueshme për realizimin e projektit. Po ashtu, demokratët janë referuar qëndrimit kritik të OSB-s Odirit dhe afatit të domosdoshëm për aplikimin e teknologjisë. Këto janë sot tre nga argumentet e majorancës aktuale, por që hidhen poshtë nga Partia Demokratike ndonë se i ka artikuluar vetë si argumente 5 vjet më parë. Nuk jemi në këto kushte. Në qoftë se do të vendosim sot të miratojmë aplikimin total të numërimit, të verifikimit të zgjedhësve apo votimit elektronik, pra çfarë do lloj teknologjie në zgjedhje do të na duan së paku 2 vjet, thot Odir. Pra është e kot, ka deklaruar Bylykbashi 5 vite më parë. Teknologjia në zgjedhje është kundërshtuar publikisht edhe nga veti kryeministri Sali Berisha. Sipas tij, sistemi manual është më i sigurti. Këtë qëndrim Berisha e ka mbajtur para zgjedhjeve të vitit 2013.